Policia e Tepelinës ka arrestuar një nga autorët që ushtruan dhunë ndaj mësuesit Kleant Laçi dhe vetë këtë të fundit pasi akuzohet për ngacmim seksual dhe kallëzim të rrem, ndërsa Ministria e Arsimit e pezulloi atë nga detyra deri në përfundim të hetimeve. Me Brikina Metën do të lidhem tani për të marrë më tepër informacione. Brikina, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në fakt në shkollën Admir Rustemi, aty edhe ku jetë mësim Kleant Laçi, 59 vjeçari i cili është ndaluar tashmë nga policia me akuzën e kallëzimit të rrem dhe ngacmimit seksual. Ai u sulmua mbrëmjen e së hënës nga tre persona dhe si rezultoi edhe më pas në fillimisht sipas informacioneve që zbuloi vetë media, por edhe sipas konfirmimit që dha policia vetëm ditën e sotme, dy ditë pas ngjarjes, në fakt arsyeja ishte ngacmimi seksual që ai kishte kryer ndaj një 13 vjeçareje, pra për pretendimet e familjarëve të saj për ngacmim seksual ndaj motrës së tyre. Ishte i vllai i 13 vjeçares, i cili erdhi nga emigrimi për t'u përgjigjur thirrjes për ndihmë të së motrës dhe u hakmor duke rrahur 59 vjeçarin, i cili pësoi dëmtime në kokë dhe në trup. Por ai deklaroi ditën e djeshme për media se nuk kishte asnjë njohje të personave të cilët e kishin sulmuar dhe nuk kishte konflikt ndaj konfliktet të mëparshme. Ne kemi komunikuar ditën e sotme edhe me zyren arsimore këtu në Tepelen, ku na është pohuar ashtu siç edhe ju e thatë, që është bërë pezullimi i këtij mësuesi më një herë pas ndalimit nga policia dhe në varësi të rrjedhjes së ngjarjeve, do të procedohet më tej deri në përjashtimin e tij nëse do të konfirmohen të gjitha akuzat që tashmë janë hedhur ndaj 59 vjeçarit. Ne kemi ardhur sot në shkollë për të marrë më shumë informacion, për të komunikuar qoftë me mësuesit apo edhe me prindër e nxënës të kësaj shkolle, por nuk ta është lejuar. Faktikisht dera ka qenë e mbyllur, drejtoresha e shkollës nuk ndodhet aktualisht në shkollë. Kemi mundur të flasim vetëm me një mësuese, e cila ka pohuar se përgjatë gjithë kësaj periudhe që ajo ka qenë në këtë shkollë, periudhë 6 vjeçare, nuk ka parë asnjë shenjë të sjelljes jo të hijshme dhe brenda normave të mësuesit 59 vjeçar dhe ka të vështirë që ta besoj që ai mund ta ketë kryer. Pra nuk ka parë asnjë anomali që prej 6 vitesh, të paktën nga vajza koha që ka qenë, po. Vajza për të cilën ne kemi folur ditën e djeshme dhe vllai i cilës ka marrë këtë iniciativë nisma apo ka qenë për të hakmar ndaj mësuesit, prej 3 ditësh tashmë nuk ndodhet në shkollë, nuk ka ardhur prej 3 ditësh në shkollë, ndërkohë që në komunikatën e policisë bëhet e ditur dhe konfirmohet se janë 2 raste të cilat pretendojnë për ngacmim seksual ndaj këtij mësuesi, që të lë hapësirë për të hipozuar se mund të jenë edhe më shumë se 2 raste ngacmime seksuale, por ashtu siç ndodh në shumicën e këtyre rasteve, prindrit qëndrojnë të tërhequr dhe jo të gjithë marrin guximin për të denoncuar ngacmime të tilla, dhe kështu ka ndodhur edhe në rastin e vajzës së familjes Gumeni, familja e së cilës ende nuk ka marrë një vendim për të komunikuar me median. Po, faleminderit Brikina për informacionin. Faleminderit juve.